Del nga toka një fshat fantazëm, qytetarët turën për ta parë. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Një fshat fantazëm që është shfaqur pasi thatësira ka zbrazur një dig në kufirin spanjolo-portugez, po tërheq turma turistësh me rënojat e tij të frikshme gri. Me rezervuarin në 15% të kapacitetit të tij, ju mund të shihni detajet e një jete të ngrirë në vitin 1992, kur fshati Acerredo në rajonin veriperëndimor të Galicisë së Spanjës u përmbyt për të krijuar rezervuarin Alto Lindoso. Duket sikur jam duke parë një film. Kam një ndjenjë trishtimi, tha pensionisti 65 vjeçar Maximo Perez Romero nga A Coruña. Ndjenja ime është se kjo është ajo që do të ndodhë me kalimin e viteve me ndryshimet klimatike, duke ecur në tokën me balë të plasaritur nga thatësira në disa pika. Vizitorët gjetën çati pjesërisht të shembura, tulla dhe mbetje druri që dikur përbënin dyer ose trar, madje edhe një shatërvan me ujë që ende rrjedh nga një tub i ndryshkur. Më një shkurt, qeveria e Portugalisë urdhëroi 6 diga, duke përfshirë Alto Lindoso, që të ndalonin pothuajse komplet përdorimin e ujit për prodhimin e energjisë elektrike dhe ujitjes për shkak të thatësirës në përkeqësi. Pyetjet mbi qëndrueshmërinë e rezervuarve nuk janë të reja. Vitin e kaluar, disa fshatra spanjollë u ankuan për mënyrën se si shërbimet e energjisë i përdorën ato pasi tërheqje të shpejtë nga një liçen nga Iberdrola në Spanjën perëndimore. Të dhënat e Ministrisë së Mjedisit tregojnë se rezervuarët e Spanjës janë në 44% të kapacitetit të tyre, shumë në mesataren prej rreth 61% gjatë dekadës së fundit, por ende mbi nivelet regjistruara në një thatësirë të vitit 2018. Jose Alvarez, një ish-punëtor ndërtim nga Lobios, ndjeu një përzierje nostalgjie kur kujtoi ditët e tij të punës në Acerredo. Është e tmerrshme, por është ajo që është. Kjo është jeta. Disa vdesin dhe të tjerët jetojnë, tha ai. Kjo video mund të shohësh nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.